Tjera të cilat në fakt lidhen me aktivitetet politike që do të thotë ne do të jemi me zhvillimet e Partisë Demokratike, sepse nesër pritet që të ketë një analizë për zgjedhjet, në mbledhje analizë për zgjedhjet 25 prillit dhe më 17 korrik mbledh kuvendin kombëtar. Ne do të mësojmë edhe detaje, sigurisht për kuptuar edhe klimën e brendshme brenda subjektit i cili që nga 25 prill deri më tani është përballur me mjaft zhvillime, qoftë nga humbja e zgjedhjeve për një humbje e thellë deri tek procesi për zgjedhjet brenda partisë, por gjithashtu shpallja e zotit Berisha non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa janë një mori zhvillime të cilat kanë qenë të fokusuar pikërisht tek Partia Demokratike. Megjithatë, për sa i përket analizës së ditës së nesërme, që do të cilë dhe njëherë në vëmendje zgjedhjet e 25 prillit, unë pra do të jem me kolegen Daniela Maloku. Daniela? Ajda, të përshëndes. Në fakt, ashtu si kurse e parashtrove dhe e ti, Partia Demokratike sapo ka dal nga një proces zjedhjesht të brëndshme të eksa prite që ditën e nesër me të mbledh edhe kryesin për të bërë edhe një analizë më të detajuar të zjedhjeve të 25 prillit. Megjithatë, duke patur parasysh faktin nga gjithë ky proces i brëndshëm, ku u konfirmua e për herë të tretë kryetari Lulzim Basha, do të flasë në fakt në një intervist me antarin e komisionit, do e quaja, por edhe deputeti i dal nga zgjedhjet e 25 prillit, zoti Belind Këlliçi. Zoti Këlliçi, a doli Partia Demokratike më e fort dhe më e bashkuar nga procesi i brëndshëm? Po, sigurisht në raport edhe me gjithë mbarvajtjen e procesit, edhe me vetë rezultatin që nuk le vend për aludime apo për diskutime, ka qenë një proces që ka patur të gjithë ecurinë e tij, le të themi, ku ka patur ankesa, ka patur kontestime herëherë nga kandidatët për raste të caktuara, por që të gjitha kanë marrë përgjigje të menjëhershme nga ana e antarëve të komisionit dhe nga komisioni zgjedhor, dhe që në fund të procesit besoj se kemi dalë të gjithë sigurisht bashkuar për vetë faktin që në të 76 komisionet, të gjithë antarët e komisioneve, por jo vetëm, por dhe të gjithë vëzhguesit dhe përfaqësuesit e tre kandidatëve përballë zotit Basha, kanë firmosur unanimisht rezultatet dhe tabelat përmbyllëse të gjithë zonave zgjedhore, pra të 76 qendrave të votimit. Kështu që në këtë moment që ne zyrtarisht nuk kemi patur asnjë kontestim, se dihet që çdo proces zgjedhor ka diskutime, ka debate etj. Etj. Dhe është krejt normale, për sa kohë të gjithë kanë qenë unanimisht dakord për rezultatin, besoj se ky është një sinjal i qartë që kjo çështje tashmë është e tejkaluar, çështja e zgjedhjeve të brendshme, dhe ne do të nisim nga dita e nesërme një diskutim dhe një proces analize që fillon nga qarku, qyteti, dega, deputeti, dega partisë, seksioni, grup seksioni deri në qelizë. Duket në fakt si një, po, pikërisht si një analizë që po bëhet në çdo qelizë të Partisë Demokratike. Apo bëhet ky proces për të vërtetuar, le të themi, masakrën elektorale, apo për të vënë edhe gishtin e përgjegjësisë tek ata që çuan në një farë mënyre në një rezultat jo fort të kënaqshëm për Partinë Demokratike? Shiko, i gjithë procesi në një farë mënyre ka nisur që nga dita e nisjes së garës brendshme Partinë Demokratike, sepse ti jesh e bindur që të katër kandidatët në këtë garë, në të gjithë qytetet dhe në të gjithë degët e Partisë Demokratike që kanë shkuar, janë hasur me pyetje të shumta nga ana e antarëve të Partisë Demokratike, e drejtuesve të Partisë Demokratike, në lidhje me zgjedhjet e 25 prillit, arsyeën e djegjes mandateve, bojkotimin e zgjedhjeve lokale, ecurinë politike të opozitës në këto 4 vite të Partisë Demokratike etj. Etj. Pra, një farë procesi analize ne kemi zhvilluar në këtë muaj që ka ikur. Formalisht dhe zyrtarisht tashmë do të nisë procesin në çdo qelizë, në çdo degë, për të nxjerrë edhe performancën e gjithë kandidatëve dhe të drejtuesve politik. Unë vetë kam qenë drejtues politik në këto zgjedhje, ku kam garuar në 4 zona të Tiranës, dhe sigurisht duhet parë performanca duke nisur nga unë. Çfarë targeti politik kam pasur nga Partia Demokratike, se të gjithë të dini diçka, të 19 drejtuesit politik në vend kanë patur një target vendosur nga leadershipi i Partisë Demokratike, që në rast se sigurisht të gjithë do të kishim një performancë 100%, do të kishim një rezultat edhe më të mirë, por që gjithë secili duhet mbajë përgjegjësinë e vet, sepse jam i bindur që jo gjithçka ka qenë perfekt, edhe nga ana jonë, edhe nga unë. Edhe unë mund të kem çeduar diku, mund të kem patur një qasje ndryshe për çështje të caktuar, por duhet bërë një analizë vërtet, që në radhë parë ne të dimë në raport me vetveten, në raport me militantët tanë, me antarët tanë, se ku jemi, çfarë kemi bërë dhe çfarë duhet bëjmë më mirë.
duke nisur edhe me kozgjatjen e fushatës, ka shumë diskutime, a kishim mjaftueshëm kohë. Unë vetë kam patur një avantaj në raport me kandidatët që kanë dalë muajin mars, sepse unë kam filluar fushatën në shkurt, por do të kishë qenë mirë që ta kishim nisur edhe më parë. Kështu që këto janë çështje të brendshme tona diskutimit që do të hartohen në një raport përfundimtar dhe që më pas do t'i bëhen të ditura kuvendit kombëtar në datë 17 korrik që do të mbahet në muajin ardhshëm. Në kushtet kur në fakt krahas këtij procesi ju vijoni që të keni të njëjtin qëndrim për sa i përket rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit, pra krahas problemeve që ju mund nxirrni brenda vetvetes, fakti që e cilësoni masakrën elektorale dhe domosdoshmërisht edhe një pjesë e mandateve që do të kenë deputetët në atë parlament, le të themi, kanë dalë edhe nga, të paktën sipas pretendimeve të Partisë Demokratike, kanë dalë nga vota të vjedhura, të blera etj. Rrezikon Partia Demokratike që për herë të dytë të lërë mandatet, pra të mos futet në parlament, apo tashmë kjo është një çështje e rezauruar dhe nuk do të ketë më një vendim të tillë? Personalisht, nuk besoj se rrezikohet kjo lloj vendimarrje dhe kjo lloj qasje, por dhe kjo çështje, që është një çështje madhore e aksionit ton politik-opozitar në muajt në vijim, do tjetë krye teme diskutimit, jam i bindur e kuvëndit komtar që do të zhvillohet në datë 17 korik. Kështu që duke njësur nga kjo temë, duke vazhduar ke faktimi i masakrës elektoralit zhvilluar në datë 25 prill, duke vazhduar me zbardje ne kemi tashmë që ne flasim, ne ende kemi 20 kallëzime në SPAK dhe 140 në prokurorit lokale që ende nuk kemi një informacion se në çfarë stadi janë. Dhe të gjitha janë për shitjerë e votash dhe për krime zgjedhore. Kështu që për sa kohë nuk kemi marrë asnjë përgjigje, sigurisht ne duhet të shkojmë edhe para antarësisë tonë me përgjigjet që ne kemi kërkuar organeve ligjzbatuese. Kështu që të gjitha këto janë tema të diskutimit të kuvendit kombëtar i cili më pas në gjykimin tim do duhet se s'bën të hartoj një plan 2 dhe 4 vjeçar të aksionit politik opozitar për të rrëzuar një herë e mirë dhe sa më shpejt të keqeverisje dhe këtë regjim në gjykimin tim, sepse ky është një regjim. Dhe për sa kohë Dirama qëndron në kryet kësaj qeverie, në gjykimin tim është një ditë e humbur për çdo qytetar, për çdo të ri, e çdo ditë më shumë qytetarët po largohen nga vendi. Kështu që atë masakrë elektorale që ne kemi thënë është zhvilluar në datë 25 prill, që e kemi denoncuar me mbi 20 dosje edhe në KQZ, edhe në KAS, ku i kemi çuar me qindra materiale, dokumente, audio, video etj. Ne duhet ta çojmë edhe ka antarësia jon dhe këtë gjithë qytetarët. A do duhet pra që me 17 korrik kuvendi i Partisë Demokratike të miratoj edhe ndryshime për sa i përket kupolës drejtuese të Partisë Demokratike dhe statutit të saj, duke patur parasysh që të paktën për kryetarin zgjedhjet u bëna, do duhet që edhe kupola tjetër drejtuese nën kryetarë, sekretari përgjithshëm të ketë një lloj ndryshimi? Kjo do të jetë çështje e diskutimit, kam përshtypjen unë, në kuvend, se do të thonë të flasim për aktualitetin. Sot që ne flasim, ne kemi të miratuar një mbledhje kryesie ditën e nesërme, ku në renditje kemi vetëm modalitetet e nisjes procesit analizës, ku ne do të hartojmë një mënyrë organizimi në gjithë vendin, se si do të funksionojë analiza dhe nga kush do të udhëhiqet në çdo qytet në çdo qark. Dhe në pas kemi modalitetet e organizimit dhe thritjen e kuvendit kombëtar në Korrik. Deri atëherë do të ketë shumë kohë për të diskutuar, do të ketë debate nga më të ndryshmet, mendime nga më të ndryshmet. Mua më vjen mirë që në Partinë Demokratike vijon të prevaloj mendimi ndryshe dhe debati, dhe kjo tregon një kulturë të shëndosh demokratike që ne kemi brenda partisë sonë, por që kjo do të jetë një vendimarrje e mëvonshme dhe një diskutim i mëvonshëm, nuk është i tanishëm. Momenti aktual ne na detyron të shkojmë sërish para antarëve tonë për të dhënë llogari në radhë parë gjithë kandidatët për deputet, gjithë drejtuesit politik dhe për të bërë një analizë të vërtetë se cili duhet mbajë përgjegjësi për rezultatin personalisht të gjithë, duke nisur nga unë, po them nga vetja ime, dhe e gjitha kjo duhet bëhet në frymën e bashkimit të rritjes performancës dhe jo të prerjes kokave. Në kushtet kur flasim, pra jemi në opozitë, Partia Demokratike mbetet në opozitë për 4 vite të ardhshme, në një kohë kur nuk kemi zgjedhjet parakoshme. Ne kemi ende një raport përfundimtar të SBO-dirit edhe ende nuk e dim se sa do të jetë kozgjatja. Po, përsa ko jemi në këto kushte, po flasim vetëm për Partinë Demokratike, por duket se Partia Demokratike ka harruar pak edhe pjesën tjetër me cilën ka bashkëpunuar fort para zgjedhjeve të 25 prillit që janë aleatët e saj, raport porti që do të ketë me aleatët, kur një pjesë e tyre nuk kanë patur edhe rezultate shumë të mira, duhet thënë, për shembull aleatët kanë dalë edhe me 600 vota
kryetari I një partie aleate, kështu që a do duhet që Partia Demokratike në këtë proces diskutimi të diskutojë edhe lidhur me atë çka ka kontribuar partitë e tjera aleate? Shiko, pa diskutim që po. Unë mendoj që nuk janë lënë me njën aleatët, madje aleatët në një farë mënyrë kanë qenë privilegjuarit edhe në raport me trajtimin preferencial që mund të jetë bërë shumë prej tyre nga ana e Partisë Demokratike. Sepse jam I bindur që nëse do të kishim patur në disa pozicione caktuara, në disa vende caktuara, jo për gjithë, kandidat për shembull Partisë Demokratike do të kishim patur një performancë shumë herë më të lartë. Edhe kemi personalitete shumë spikatura të Partisë Demokratike që nuk e patën mundësinë të ishin në pozicione më të favorshme, edhe në lista etj etj. Por ajo që mbetet për tu diskutuar është që procesit analizës nuk duhet t'i nështrohen vetëm drejtuesit e Partisë Demokratike, por dhe aleatët. Çfarë kontributi kanë dhënë për koalicionin opozitar, për Partinë Demokratike, sa vota kanë marrë, çfarë performanse kanë zonat e tyre? Dhe çfarë vlerë shtuar janë në fund ditës për Partinë Demokratike. Kështu që besoj se kjo do të jetë e ndërthurur edhe me analizën që ne do të zhvillojmë brenda vetes sonë. Të gjitha janë të ndërthurur. Daniela, të paktën në këndvështrimin tim personal, po Aida, padashur të ndërpres, po më që jemi në këtë pyetje, në këtë pikë. Edhe pak zotin Këlliçi, dhe nëse kjo do t'i nështrojnë kësaj analize, kush është fati I aty që ishi përballë zotit Basha në Partinë Demokratike? Është e hapur Partia Demokratike që t'i nështrojnë dhe kësaj analize që përmendi, por edhe për mëtej, ku është roli I tyre? Dhe çfarë kontributi mund t'japin mëtej në Partinë Demokratike? Për t'ju rikthyer pak kandidatëve që ishin përballë zotit Basha në garën për kryetarin e Partisë Demokratike, cili do të jetë pozicioni I tyre? Do të jenë le të themi të përjashtuar apo do të vijojnë që të japin kontribut? Po ç'është kjo pyetje? Ata vetë kanë dalë dhe publikisht kanë thënë se unë skuptoj as pyetjen. Ata vetë janë shprehur publikisht që nuk do të tentojnë të largohen nga Partia Demokratike, do ta zhvillojnë jetën e tyre politike brenda Partisë Demokratike. I pari ka dalë zoti Kadilli, i cili militon PD për 3 dekadash dhe ka thënë që unë projektin tim politik do vijoj ta vazhdoj brenda kësaj force politike. Zoti Shejaj është prehur për një gati për një PD-ja për një bashkëpunim. Është vend për diskutim, është një vendim I marrë dhe aq më tepër në këtë situatë ku ne jemi dhe ky është qëndrimi im personal, kategorik, nuk kemi ne shans për të humbur asnjë demokrat dhe demokrate, nuk kemi mundësinë dhe luksin për të larguar asnjë individ. Kështu që secili individ duhet të rikthehet në Partinë Demokratike vetëm me një kusht, të gjithë ata që kanë preferuar që më shumë ti të ngrenë zërin kundër padrejtësive dhe kundër qeverisë dhe regjimit të Edi Ramës, sesa të godasin me gurë shpinën e tyre politike. Dhe një pyetje të fundit zoti Këlliçi që në fakt nisa ta bëja pak më parë, pak të në këndvështrimin tim personal, më shumë se sa deputet I Partisë Demokratike, jeni deputet I të rinjve të Partisë Demokratike. Nisur nga ky fakt, fakti që jeni kryetar I Forumit Rinor të kësaj force politike, do të kërkoni që është edhe një propozim fakti bërë edhe nga kandidatët e tjerë në garë për bazë Lulzim Bashës, që të rinë të Partisë Demokratike të jenë rjedhimisht të antarë të Partisë Demokratike? Shiko, kjo ka qenë një çështje që është diskutuar edhe në kuvendin kombëtar të mbajtur në kuvendin statutor që ne kemi patur në prill të vitit 2018, ku në të gjitha të kërkesa që unë kisha ngritur në cilësinë e kryetarit të Forumit Rinor Partisë Demokratike, duke nisur që nga përfaqësimi I garantuar me kuota në këshillin kombëtar, në zgjedhje parlamentare, në zgjedhje lokale etj etj, e vetmja çështje që nuk pati një dakordsim në një farë mënyrë, ka qenë kjo çështje. Tani ka dhe një arsye tjetër, sepse me statut në Forumin Rinor të Partisë Demokratike, antarët janë nga mosha 15 deri në moshën 35 vjeç. Dhe jo rrallë ka patur edhe antar, gjimnazist, student, që duan që aktivitetin e tyre politik ta zhvillojnë vetëm brenda strukturave të Forumit Rinor dhe nuk kanë preferuar që të jenë pjesë e degëve lokale të partisë etj etj. Kështu që kjo ka anët e saj diskutimit, por në gjykimin tim, të gjithë ata antar të Forumit Rinor që duan të militojnë dhe të zhvillojnë karrierën brenda Partisë Demokratike, asgjë nuk I frenon të antarësohen edhe mbas janë pjesë të çdo procesi. Dhe në këtë proces, të gjithë antarët e Forumit Rinor që kanë qenë pajisur me një kartë antarësie të Partisë Demokratike, kanë marrë pjesë në votim dhe kanë votuar. Dhe kjo nuk është se është ndonjë risi apo ndonjë padrejtësi, sikundër mund të jenë shprehur mbas se të keq informuar edhe kandidatë që kanë qenë në garë, po edhe kritik të tjerë të këtij procesi. Kështu ka qenë që nga viti 1991, kur është votuar për herë të parë për kryetarin e partisë, dhe kështu ka qenë dhe në vitin 2021, nuk është se ka patur ndonjë ndryshim. I vetmi ndryshim është nëse ne do ta bëjmë automatike antarësimin dhe në Forumin Rinor
dhe në Partinë Demokratike. Po do të jetë çështje diskutimit, kam përshtypjen e kuvendit. Zotë Këlliçi, të falenderoj për kohën, në fakt në kushtet kur edhe do të jesh pas pak minutash në kombinat në zonën ku edhe je zgjedhur deputat. Faleminderit. Po Aida? Mirë, falenderime në fakt edhe nga studio, për Zotin Këlliçi. Ndërkohë tani na qëndrojmë pak, nuk e di si ke kushtet aty teknike, në mënyrë që të kuptojmë gjithë së bashku vetëm atë se çfarë tha. Ose çfarë tha pra Këlliçi, por gjithashtu edhe pritshmëritë që ne kemi për aktivitetet, pra çfarë mund nxjerr dita e nesërme dhe më pas data 17 korrik, çfarë pritshmëri çka për te asaj se çfarë tha pra Zoti Këlliçi. Në fakt, pas garës së brëndshme të përfunduar ditën të dielën e kaluar, pra kur Lulzim Basha u konfirmua për herë të tretë në krye të Partisë Demokratike, dita e nesërme do të jetë një ditë mjaft e rëndësishme për vetë faktin se kryesia do të nisë, por kryesisht pra e gjithë Partia Demokratike do të nisë një proces të vlerësimi të gjithë punës së bërë më 25 prill në çdo qelizë të kësaj force politike. Pra do të ketë një analizë për fushatën, për zgjedhjet 25 prillit, për çdo qark, pra për të 12 qarqet, për degët e kësaj force politike, për seksionet dhe grup seksionet, pra do tjetë e shtrirë analiza në çdo halk të kësaj force politike. Ndërko po ashtu ditën e nesërme do të miratohet edhe kalendari mund të quaj kështu i asaj se çfarë do të diskutohet në kuventin kombëtar të kësaj force politike që do të mblidhet në datën 17 korrik, ku është interesante në fakt të kuptohet edhe nëse Lulzim Basha do të ketë ndonjë propozim edhe për ndryshim të statutit të kësaj force politike pas rekomandimeve që ati janë bërë edhe ka tre kandidatët e tjerë në garë për kreun e ri të Partisë Demokratike. Megjithatë, ditën e nesërme do të jemi sigurisht në raportim të vazhdueshëm për çdo gjë që do të ndodhë nga Selia Blu. Daniela, përgjithsa sallën në vëmendje të tuaj ditën e mbarë. Faleminderit.